Falem mesur për lutjes. Gati. Atëherë, përshëndetje. Sot sova përfunduam konstituimin e këshillit bashkiak këtu në bashkinë Vaudejs. U bë dhe betimi i kryetarit të bashkisë së ri Vaudejs, zotit Mark Babani. Gjithashtu u bë dhe procedura e zgjedhjes anëtarëve të qarkut. Bashkia Vaudejs është bashkia 4 në qarkun Shkodër, e cila përfundon sot procedurat e konstituimit dhe betimit të kryetarit të këshillit, kryetarit të bashkisë Vaudejs. Zoti Petri, jeni në qendër të ditëve të fundit të sulmeve të opozitës. Po, po. Për shkak të së shkuarës tuaj në Itali në vitet 2001-2002. Po, po. Saktësisht, ka një arrestim tuaj në Itali, ka patur ndonjë procedurë tuaj apo? Të falenderoj shumë për pyetjen. Unë mezi e prita këtë moment. Në fakt, është vërtet që gjatë javës së fundit kam qenë në qendër të sulmeve nga Partia Demokratike. Unë kam bërë një reagim timin ditën e nesërme të këtij lajmit, ku kam thënë që jam mës i hapur pati për çdo verifikim të mundshëm. Tashmë gjëja është zyrtare, shkresa e subjektit të Partia Demokratike është në prokurinë e përgjithshme dhe prokuria është vetëm institucioni ngarkuar nga ligji për të bërë verifikimet e këra. Jam mës i hapur për çdo lloj verifikimi patjetër. Ky është më shumë xhami me një gjyq publik sesa më shumë se gjithçka tjetër. Megjithatë, dua të them që asgjë dhe askush nuk na ndal të shkojmë drejt bashkisë Shkodër dhe të fillojmë punën për të punuar për bashkinë Shkodër dhe banorët e saj. Është vërtet që nuk keni shkuar ditën e fundit? Jo, nuk është vërtet, kam shkuar disa herë, po të shikohet timsi, është lehtësisht e verifikuar, prandaj dhe kam të lloj qetësie. Keni patur një problem në Itali në atë kohë? Jo, nuk kam patur. Po, absolutisht po. Ndërkohë, e njini Shtelasin Doda, djalin e ish-ministrit, siç ju akuzon Partia Demokratike që bashkë keni qenë përfshirë. Tash, sa i përket akuzave, unë jam bërë me dije, tashmë shkresa është në institucionin e prokurisë. Presim përfundimet, atëherë do jemi të gjithë më të hapur për të folur, do kemi gjëra konkrete, sesa siç e thashët më herët një gjyq publik. Pra ju s'keni patur asnjë dëbim ose arrest? Jo, në mënyrë kategorike. Ju faleminderit. Ju falem.